Rikthehemi në studio, Vjosana po bën foto. Vazhdo Vjosana, vazhdo buje foton, çoj deri në fund Vjosana. Faleminderit për ftesën. Faleminderit që na zgjuat herët sot. Do të flasim për sportin Vjosana, edhe pse ti aty dukesh shumë serioze edhe me atë koltukun roz, dukesh sikur do flasësh, nuk e di ndoshta për jetën tënde personale apo si personazh. Por do flasim për sportin. Milani për të gjithë milanistët është rikthyer te fitoria. Në Champions League, pas një paraqitje shumë të dobët, unë jam me Interin që ta dish dhe ti Vjosana dhe ti Megi, në kampionat në Serie A, ditën e djeshme ka fituar minimalisht me Tottenhamin në Champions, gjithashtu dhe ndeshja tjetër, Bayern Munich, PSG, Bayern i ka fituar 1-0. Ti je me Bayernin? Unë jam me Bayernin, po. Në fol pak për ndeshjet e djeshme. Atër, Milani u rikthyet tek fitoria pas një sezonit shumë të dobët në Serie A, ku ka humbur dhe garën për titull tashmë. Dhe humbi kundër një Tottenhami që vërtet bëri një ndeshje shumë të mirë, edhe pse kishte goxha raste, por nuk u konkretizuan. Edhe vetëm ajo që ka ngelur Milanin tani përtej se humbi titullin në Serie A, të luftojë për Champions. Kështu që në fazat me eliminim direkt, do të shikojmë ndeshjen në datën 8 mars, që është ndeshja e kthimit. Por besoj se është një ndeshje e vështirë edhe e kthimit me Tottenhamin, sepse nuk është një skuadër e lehtë për të mundur. Ditën e djeshme pas kanë qenë 50% me 50% mbajtja e topit, ndërkohë që tentativat për gol kanë qenë 12-9 nga Tottenhami, normalisht se Milani është pak i mbaruar si ekip, me gjithë respekt. Një tifozi i Interit, kështu do thot për Milanin, kështu që... Interi ja të shojmë Interin, si do... Javës tjetër është Interi, të shojmë si do shkojmë. Po, e ka me Pölzen, kështu që besoj se Interi do e fitoj se... Me Porton e ka? Me Porton, me Porton. Ndërko, ndeshja tjetër, Bayern Munich, Paris Saint-Germain. Bayerni nuk kishte si të ndodhte ndryshe, do fitonte. Tani të flasim pak si gazetare, pa mbajtur anën e skuadrave. Pse do fitonte? Përballë një Paris Saint-Germain që nuk ishte shumë në formë. Kishim një Messi dhe një Mbappé që ishin thyer nga dëmtimi. Dhe ndoshta nuk e kapi në momentin më të mirë Paris Saint-Germainin, por ja kam frikën në ndeshjen e kthimit. E kam frikën. E ke frikën gjithë lojtarë, Vjosa. Edhe pse besoj se koha është mbreti ndeshjes edhe nuk do na lë të humbim ndeshjen e kthimit. Messi, Neymar, Verratti, Ramos, Hakimi, lojtarët ndoshta ka piketuar lojtarët më të mirë në botë për t'i bërë një ekip dhe i mund Bayerni. Përse nuk harmonizohen do të lojtarët e PSG-s edhe Manchester City ka pasur probleme. Domthonë ekipet e sheikëve në tërsi hasin vështirësi në kupat europiane. Ndoshta në kampionatet e tyre kanë më të lehtë për t'ia dalë, por kur dalin në Europë dhe përballen me ekipet e vendeve të tjera gjithmonë ngecin. Manchester City edhe pse ka investuar, kanë investuar sheikët prej vitesh, prap e ka ende të vështirë të jetë triumfatore në ligat europiane. Shumë vërtet, ndoshta mungon organizimi në grup patjetër. Kemi një Neymar shumë egoist. Kemi një Mbappé nga ana tjetër shumë egoist, nuk punon në skuadër, përveç Messi që punon në skuadër. Pastaj nga ana tjetër humbën me Monakon në Kupën e Francës, ku ishte një ndeshje që vërtet i trënditi, i dha një shkundje të vërtetë dhe trajneri dha në konferencën e shtypit që skuadra nuk është në gjendje të mirë. Ato e vërtetoi edhe me Bayernin dje, ishte komplet në gjumë, lojën e dominoi Bayern. Kështu që mendoj se Parisi do ta ketë vështirë Championsin. Edhe Parisi pavarësisht... Mendoj se Bayerni do ta kaloj fazën. Pavarësisht shpenzimeve të mëdha, nuk e ke idenë sa shumë paguan dhe sa shumë shpenzime ka PSG-ja Megi, që da dishti me pagat e lojtarve, por do më ndoshta pagesa... Megi, ta futëve Megin të buta sportit. Megi është për dëgjoj me knajsin më të madhe të mundshme. Megi është veshur me blu. I thash kolegu tim, me këtë do t'i qonë të jem edhe mund të them, mund të bëj. Sot të shkon duke si tifoze Chelsea. Unë preferoj të jem me fituesin gjithmonë. Kjo puna Megi e pagave të punojnësve, të lojtarve. Ti ishi sigur që për pagat janë shumë interesuar. Tregon se si po të paguesh mirë, nuk jep maksimumin. Ndoshta të gjithë të futbolistë kanë arritur në një nivel në jetën e tyre. Që kërkojnë shumë, shumë se shumë. Jo, që paguhen, jashtëzakonisht shumë, nuk kanë më tërheqje për futbollin. Nuk i motivojnë më të luajnë, pasi kanë arritur më. Prandaj, ndoshta dhe shqiptarët
si përmarsit shqiptare e zbatojnë këtë praktikë, që sa më pak ti pavlosh, është më ambicios. Lisana, në gjykimin tënd, është kthyer edhe futbolli në biznes? Absolutisht që po. Është kthyer në biznes edhe duke filluar që nga baste, që nga lotot, po si patëm këto njerëz nuk shikojnë futboll, vendosin një lloto që ndjekin një ndeshje, pastaj tifozët e flakë të flakë fare, shikojnë më shumë për kënaqësinë që t'jep një ndeshje futbolli, por absolutisht që futbolli është kthyer në një biznes edhe duke marrë dhe parasysh çfarë po ndodh në Arabinë Saudite, që u ble Ronaldo me miliona euro, me miliarda. Një futbollist që kishte absolutisht një karrierë fantastike në Europë dhe ku do të mbyllte, mendoj më mirë karrierën e tij në Europë, shkoi në një kampionat që se ndjek askush. Ai është shprehur që nuk do të rigjat aty. Por tani edhe mosha, por mendoj se ai i çoi shumë tifoz Arabinë Saudite, ishte marketing i gjallë për Arabinë Saudite kjo. Kështu që ja ku dalim dhe fjala që futbolli është për të folur dhe për ndeshjet e sot me klub Brugge Benfica, ndeshje në duke totalisht e parëndësishme dhe as pak interesante për publikun shqiptar, vetëm nëse jepet falas në televizion, vetëm në dorash që mund të ndishje si ndeshje, dhe Dortmund-Chelsea, ndeshje shumë e fort në anën tjetër. Shumë e vërtet, kjo. Si paraqiten këto dy sfida? Ndoshta më shumë Dortmund-Chelsea se si që thash për klub Brugge, se besoj të ketë tifoz në Shqipëri, ndoshta 3-4, janë kokë më kokë me tifoz të Romës. Ama ka treguar një performancë shumë të mirë në grupet e Champions, për gjesa ka ardhur deri të fazë, dhe mendoj se objektivat ja ka arritur deri këtu. Besoj se Benfica kalon fazën sot, ndërsa pa marr parasysh edhe ndeshjen e kthimit. Ndërsa për sa i përket Dortmund Chelsea, është vërtet një ndeshje e fortë, edhe pse Chelsea ka qenë më në formë në kampionatet e Dortmundit nga ana tjetër, por që mendoj se Chelsea do shënoj sot dhe edhe pse Armando mbrojën, shpresojmë që të futet në lojë, por duke qenë se është kthyer nga dëmtimi, nuk besoj se të jetë në formën e tij perfekte. Lisana, më shumë se jemi tek parashikimet, do të ndalemi pak tek programi i ditës së sotme, kush janë të ftuarit, tematika për sot, për çfarë do të flitet. Ti ke parashikuar apo ende? Absolutisht po. Ke bërë telefonata të ftuarve. Në fakt sot kam një intervistë shumë speciale me po e zbuloj këtu te ju, me dy voleybollistë, të cilët janë dhe vëllezër, luajnë dhe në Kombëtar edhe tek ekipi Tiranës. Është një intervistë ku ato ka folur për jetën, për karrierën, edhe kemi edhe diçka fani pastaj që asnjëherë s'ka ndodhur në emision, është era parë që do të ndodhi sot. Okej, okay, vëllezër martirët, paktën zbuloj, janë shumë interesantë të dy. Janë shumë interesantë në newsroom, mos i flasim këtu. Në rregull, kjo sa nuk e dija që ishte sekret kjo, po unë dua të përshëndes Kristin prandaj. Nga që kam shok. Vjesana, shumë faleminderit që erdhe në këtë mëngjes. Shumë faleminderit ju. Kishe gjë tjetër për shtuar Vjosana? Jo, shpresoj. Sigur e mërzitë tash që thonë. Ne çfarë thonë? Po sa më gjatë trimë është mirë, shpresoj për të folur për futbollin kemi pafund. Shpresoj të kemi fitoj edhe një. Kam përshtypjen të kemi javës tjetër komunikime të tjera. Faleminderit Vjosana. Faleminderit ju.